Besimtari duhet të ruaj detyrat që ka ndaj familjes. Dhe të ruaj një lloj balanci me familjen, me shoqërinë. Selmani, profeti sallallahu alaihi wasallam e bëri atë vlla bashkë me Abu Dardan, Zoti qoftë i kënaqur prej tyre. Dhe një herë Selmani shkon vizitë Abu Dardas. Kur shkon tek shtëpia e tij, e gjen bashortën e Abu Dardas, me ca rroba prapë thjeshta, nuk ishte përgatitur për bashortën e saj. Dhe ky pyet thotë, "Ç'ne thot? Nuk e përgatit pra për burrin." Thot vllai yt, thot Abu Dardaja, që i thon i ka la durët për kësaj dynjaje. Pra ta përshtasin pak shqip. Atëherë kur erdhi Abu Dardaja, po kishte përgatitur ushqimin, hëngrën ushqim. Në mbrëmje u bën gati me fjet, Abu Dardaja u çu me fal namaz. Jo, i tha ky fli shumë. S'kaloj shumë, u çu prap. Jo, tha fli prap. Derisa mbeti vetëm pak nga nata, pra pjesa e fundit e natës. Atëherë tha tani çau. Më pas i tha shiko, tha. Ke detyrime, tha, ndaj trupit tënd ke detyrime. Ndaj Zotit tënd ke detyrime. Ndaj familjes tënde, tha, ke detyrime. Jepi çdo gjë, tha, hakun e saj. Kur shkon tek profeti sallallahu alaihi wasallam, tha sadaqa Selman. Të vërtetën ka thënë Selmani. Sot fatkeqësisht shef vlezër 8 orë është në punë. Mbaroi punën, vjen xhami. Akşam yatsi. Mbas yatsie ka për tyre. Del me shokët. Kthehet në shtëpi 11 e catë natës. Detyrat që ke ndaj familjes, bashortes, detyrat që ke ndaj fëmijëve, ku janë? Pra njeriu duhet të ruajë detyrat që ka, t'i kryejë gjitha. Ti je përgjegjës për një këto gjëra. Normal, besimtari mundohet që edhe me njerëzit me u përzi, por me karar. Edhe me njerëzit me u përzi, por duke i rujt ato ekuilibra, duke i rujt. Pra jo gjithë kohën i jepesh asaj dhe neglizhon diçka tjetër. Kërkohet që me rujt një të mesme. Dhe patjetër që muslimani përzihet me njerëzit, përzihet me shoqërinë, me vëllezërit, sepse edhe bën durim, ndonjëherë edhe lëndohet, bën durim. Pra nuk është se duhet të jetë vetëm vetjak ose vetëm i mbyll, nuk kërkohet kjo. Por çdo gjë me i thon hakun. Po ashtu në fjalë besimtari lexon në Kur'an ku thot Allahu i lartësuar waghdud min sautik. Është porosia që i dha Lukmani djalit të tij. Ule zorin. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Zori më i urryer thash zori i gomarit. Pra runit mesme. A është i pëlqyer ai person që vetëm flet me Zot lart? Jo. Në hecje. Çfarë i tha? Waqsid. Dhe pra ec me ecje të mesme. Jo ta vash pra, apo të shpejt shumë, por me të mesme. Dhe këtu ndoshta mund të flasim edhe për sa i përket ecjes me automjet. Besimtari runi të mesme, mos më i bë dom tjerëve, po edhe vetëm mos më marr në qafë. Me respektu normat, rregullat.